Do të kalojmë tani tek ferma VIP. Albano Bogdo ka bërë një deklaratë shpërthyese për vajzat e fermës, të cilat i ka quajtur nëpërka. Albano Bogdo ka shpërthyer ndaj vajzave të fermës VIP duke i cilësuar nëpërka në përjashtim të disave. Elsa Lila ka ndryrë duke i thënë se nuk duhet i quajnë kështu, ndërsa Albano insistoi duke thënë se nëpërka të sulmon, se mbase nuk ka kurajo. Jemi një turp gjerpërinj, ish 3-4 veta, jemi njerëz të mirë, që ndjejmë dhe kuptojmë në sy, një çerdhe në përkash u shpreh Albano. Teksa Elsa tha, jo besoj se ka më shumë se 4 veta që jemi. Ndërkohë Albano insistoi, ja 5-6, por ngelet një 10-she, plot me nëpërka. Nëpërka do kafshon se mbase nuk ka kurajo. Ndërkohë fermerët kanë biseduar për rrogat dhe vështirësitë ekonomike që hasin familjet shqiptare. Albano ka thënë se sapo njerëzit marrin rrogat, shkojnë te dyqani i lagjës për të paguar borxhet. Të njëjtë mendim me Togandare dhe Valeri Merenisin, të cilët janë shprehur se rrogat janë të ulta dhe familjet me vështirësi përballojnë shpenzimet e dyre.